Rikthehemi në ditar, përsëri me fokus tek aktualiteti politik, çfarë po ndodh në parlament dhe çfarë shtatori do të presim me Partinë Demokratike në opozitë, të fokusuar vetëm në fushat apo do të kemi përsëri siç u premtua nga protesta e javës së shkuar përsëri, protesta në rrugë, në bulevard, protesta kombëtare apo edhe ato parabashkisë të cilat do të vijojnë. Me zotin Luan Baçi, deputet Partisë Demokratike, ndajmë sot një bisedë, mirë se vjen. Faleminderit, kënaqësi. Ju prezantoj zoti Baçi edhe si antar i komisionit hetimor për Timsin? Jo, nuk është prezantim që ti je antar i komisionit hetimor për Timsin. Meqense do të fokusohem tek puna e komisionit. Plotësisht dakord, jam tek ose më mirë të them kam qenë te komisioni hetimor i Timsit, kam marr pjesë në 4 vjet e para, absolutisht kam qenë antar i komisionit. Në 4 vjet e para pash që mënyra se si zhvilloheshin mbledhjet e komisionit me ligjin e ri për komisionet e timore parlamentare të miratuar nga majoranca në mënyrë të njëanshme, për mua ishte një komision që nuk do të dilte në asnjë konkluzion të sakt, për arsyen e vetme, pasi ligji i ri përcakton që çdo veprim dhe çdo vendim merret me shumicë votash. Po kemi edhe një vendim të gjykatës kushtetuese të pak ditëve më parë që duket sikur i jep të drejtë opozitës. Ju lutem, pikërisht do dolja të dilja dhe aty, vendimi i gjykatës kushtetuese ka dal pasi kanë mbaruar 4 mbledhjet e para të komisionit hetimor kur un jam larguar, kanë dal ditë më vonë, pra ishte një vërtetësi e veprimit tim që e braktisa komisionin hetimor, duke thënë edhe kolegëve të mi që ky komision hetimor parlamentar është një fasadë dhe është një shërbim që i bëhet Partisë Socialiste. Për arsye se çdo vendim që merresh, merresh me votat e socialistëve dhe ne ishim të detyruar të vazhdonim punën, gjasme e drejtonin dhe ne komisionin hetimor parlamentar. Pra de facto nuk drejtonim asnjë gjë, de jure drejtohej nga një deputet i opozitës, por në fakt drejtohej nga majoranca.